momentul që do prezantoj Mimoza Ahmetin, që e cila s'ka fare nevojë që të prezantohet, një nga poetet më të mira shqiptare që bëri një kthesë në poezinë shqipe dhe që ato temat më të bukura, më të veçanta i ka kthyer edhe në muzikë, po gjithashtu Moza pikturon shumë bukur. Në fakt dua ta filloj Moza me katër vargjet të tua. Ishte një rrugë ku vazhdimisht kaloje. Ti e dashur, ti e bukur, ti ekstravaganteja ime, ti ekstravagantja e të tjerëve, e sharë, e poshtëruar, e komplimentuar, si historia e një pikture të shmuar. Moza, mirë se na erdhe këtu. Ne në fakt, Moza, ishim duke biseduar, në fakt, po grindeshim keq fare. Dhe na duhet dhe mendimi yt. Në fakt, për, isha mas kuintave një copë herë, po, se kisha ndjekur të emision. Po, dhe na duhet mendimi yt, Moza, do t'ja tregoje shoqes suaj nëse i dashuri ose bashkëshorti, ti do t'a shikoje me sytë tu që ishte me një femër tjetër, s'po them fjalën tradhti ose tradhtuar. Unë do t'ja thojë se po pyeti si poete tani, po e zgjat, po e thon pra po dish mos them pra që po tradhton te. Ta mendoj, ta mendoj, po s'besoj. Nuk besoj sepse dy njerëz nëse duhen, mund të duhen edhe me dashurinë që u ndodhin për te tyra. Ja pra Moza, shumë mua bravo. Por se duhet unë t'ja prish. T'ja prish unë vazhdimin, vazhdimin kur një person mund t'a duash me gjithë dashurit që i ndodhin. Dhe ajo mund të bëj vetë si kurse di. Ja, një këndvështrim ndryshe. Ndoshta. Je skuatra këte, Moza. Nuk e di farë se ku jam, po. Fjala tradhti njerë me thënë drejtën dashuri s'ka kuptim. Sepse në qofë se është vërtet dashuri s'ka si tjetë tradhti, po është dashuri. Puna është që dashuria ndodhë shumë rallë. Pra dy njerëz mund të jenë bash pa qenë të dashuruar dhe prandaj ndodh edhe që dikush tjetër ka një person tjetër. Po shumica janë bash, sepse janë bash. Po, edhe jo se janë dashuruar. Dashuria nuk ka thënë një, nuk është se pra shoqja jote mund mos jetë fare të dashuruar me partnerin e vet. Jo, jo, nuk është ky rasti, faleminderit. Mirë. Të dashurosh, të dashurosh do thotë të jesh në heaven, në qiell, ëh? Do të thonë të jesh ngritur për te asaj çka ti pret. Në normalitet. Po kjo nuk mban gjatë. Kështu që pjesa tjetër është pjesa humane, që do me thonë, i thonë këta respekt ose kështu, por është një vazhdimësi ose një lloj tjetër dashurie. Më ka thënë dikush që nuk duhet dashuruar më njëherë fort. Duhet dashuruar gjithmonë nga pak, nga pak, nga pak, që të vazhdoj. Si dashuron ti, për shembull? Që ndron këti rregulli? U kujtuam dy vargjet të Rodian Zekthit. Dashurot zizullojnë, dashurot se po dashurova unë gjithë njerëzimi do përmbyset bashkë me botën e tjerë e tjerë, do me thënë. Dashurit e mija janë të forta dhe për këtë arsye janë shumë të ralla. Por... Po zgjati gjatë, nuk po se dhe ka një pjesë, po ajo zgjatë shkurt. Pjesë e dashurisë e pas ta kalonë në pjesë humane. Fantazma zgjatë shumë. Fantazma e dashurisë zgjatë me vite. Dhe kjo quhet obsesion, kjo quhet, për shembull, unë mund të them që fantazmat e mia minimalisht jetojnë 7 vjet, por mund të jetojnë edhe më gjatë. Dhe kjo kupton që e bën jetën shumë të vështirë pasaj për të... Mos atë jeni një fantazm tani dashuri apo jeni dashuri të fortë në momentin të këtë pikë të jetës tënde? Të gjitha llojet, të gjitha të përziera. Edhe mund të them që kam zbuluar edhe llojin e risu i generis që ju ndodh ndoshta vetëm artistëve që nuk është narcisizëm, por në një moment të caktuar, mbasi ata kanë kuptuar që hapësira është e kufizuar dhe të pafundëm e bën krijimi, të krijosh, sepse hapësira është e kufizuar dhe këtë po provon dhe politika në botë sot. Kjo është sfida e politikës që e kapi që nuk mund të shkoj pafundësisht përpara. Dhe tani duhet kreacion. Dhe po ashtu dhe në dashuri, artisti dhe artist nuk është vetëm artisti, artist është do shpirt artistik, e kupton që i duhet komoditeti për të qënë një komoditet minimal, për të qënë pak sa mirë me veten dhe aty pastaj ndodhin në ngjarje të jashtëzakonshme, të cilat kur arrin dhe edhe shkruen ose tregohen apo përjetohen, që bëjnë pastaj dhe dimension për tjerët, ndihmojnë botën për ndryshuar perceptimin. Nga kjo pikpamje unë mund të shfaqem një personazh pak egoist në marrëdhënie,
që nuk i kam shumë problem se si tjetri mund të reagoj apo kështu sepse jam në timen. Të hysh në marrëdhënie me një burr, do të thotë ta kesh pranuar në një mas goxha të madhe këtë gjë që bëjnë burrat. Unë me krenari mund të them, do ta kuptoj te publiku, çfarë gjë. E din të gjithë se ç'bëjnë burrat. E kanë në shtëpi, e kanë në punë, e kanë në politikë, e kanë në ekran, e kanë kudo. Pra burri me gjithë ato kompleksitetin e vet. Me dashuri dhe me krenari mund të them për veten që ka qenë një periudhë jetës sime që unë isha groa e pjekur, pra mbas 40-tave të mësoje burr. Nuk e di se çfarë fjalë e tmerrshme ishte. Dhe për këtë duhet mendohen mirë ata që çkaktuan këtë ndjenjë tek unë. Ata meshkuj, Moza, e kemi fjalën të mendojnë mirë ata meshkuj që e kanë shkaktuar. Dhe me kaq. Po mbas 40-tave ndryshoi çdo gjë pastaj. Jo, po flas mbas 40-tave ndodhi kjo. Dhe në një farë mënyre pasaj e përsëri ndryshe mbas 40-tave. Prit pastaj, sigurisht çdo njeriu është i korruptueshëm. Un prapu korruptova. E pra, un jam në kërkim akoma të dashurisë burr. Dhe ne e kemi dëgjuar në fakt historinë tënde fantastike të dashurisë që gjatë prej 3 vitesh. Pamaruar, drejtohem edhe një herë ekranit, burrave. E shikoni që prap ju dua. Me gjithë se s'jeni sjellur mbi me mua, un prap ju dua. Shumë e bukur, kjo është shumë e bukur. Dhe kjo histori është një histori me një 36 vjeçar që është teta si huaj, në fakt, jeton këtu. Po. Jetoni bashk. Po. Do me thënë ndajmë apartamentin se si jemi në gjëndje të jetojmë bashk. Arsyeja nuk është se unë jam thjesht artiste, por brenda një muaje gjysëm për para 3 vjetësh, ai filloi të shfaqej simptomat e një smundje që unë i dyshova që në fillim sepse ai flinte shumë. Edhe ndjehej shumë i lodhur. Dhe pak nga pak një doktor i sportit tu e zbuloi që është një lloj tha multiple skleroze. Por po si lindi historia juaj, Moza? Si jeni njohur? Me thënë të drejtën, unë e di në fakt ta dëgjojnë gocat se mua ma ka thënë Moza. Në me thënë të drejtën ta dëgjoni ju. Me thënë të drejtën arti të lë vetëm. Fizikisht arti të lë vetëm. Shpirtërisht arti nuk të las një herë vetëm. Por mund të jesh midis njerëzve dhe të jesh vetëm. Dhe kisha një periudhë shumë të gjatë që isha vetëm. Dhe filloi ky, më shkruante në Facebook e kështu. A, po një lidhje online. Se kishim tem diskutimi dhe njohjen online. Nuk se krahasoj kur një njohje shqisore me një online. Por njoftjet më fatale thonë dhe mua më ka ndodhur kjo janë në det. Dhe këto historite me nanije në det, këto nuk harohen kur thonë. Dhe kjo është gjurma, do me thonë një nga gjurma, më të mdaja të zemrën sime, është një gjurmë që me një njëri që e njoha në det, po kjo është një diçka, është një flash. Tani kujt i besoj njeriu? Ti besoj këtij flashi që bëri gjithatë hapësirë tek unë dhe disa ditë? S'po kuptoja. Se ishte Facebook apo det? Ti je mendje dhe nuk ti e kthe më sa. Është tjetër gjë det. Po flasim për format e njohjes. Nuk më pëlqen fare njohja në online krahasim me njohjen në... Po si ndodhi në jetën reale? Po dhe, si ndodhi njohja online? Një na, unë i thoja jo, s'ke për të ardhur, sepse dhe bash foton, ishte një bukur rosh i ri, gjatë, 1.93. Po si kishte gjetur? Kishte ky me mua. Ky si duket tani, se njerëzit i qenë shumë sinqert, po unë dhe unë kam të drejtën time që të dyshoj. Ky si duket, e dinte që diçka nuk përshkonte mirë me shëndetjen dhe kishte nevojë për një mbështetje. Dhe me një inteligjencë jashtëzakonshme, sepse ai ka një karakteristikë që mua më pëlqen, me gjithë se është kërkushi, është individ. Dhe është i sëmur, por është individ. Dhe erdi duke më shkrytu që kam prerë një bilet të deur dhe nesër jam në Tiranë, të lutem më prit. Ua, tha shumë. Sa kishe që flisit ju deri në atë moment? Shumë pak, po koha ishte shumë e gjatë, një vit e ca i kisha djegur unë si që thotë kë këtia. Edhe erdi nga Holanda, aty punonte, edhe ishë sportist. I thashëm, që të pëjnë me ty, i thashëm, ti duker si 19 vjeqë, si duke shumë njëri. Po dhe ti tha si 35, ndoshta kryojmë diçka, kur erdi. Ca është, ti dojë? 33 ishte kur erdi. Njëri i pjekur mund, 33 vjeqë, 33 fëmi. Dhe i thash, që ma dërgoj këtë njëri përëndia, që dhja madhe, dhe i themi Renatoqit, njërës nga botuset e mja, kam dhe rriton, dhe mi Renak shukshu, i thashëm, pëdhe Irena është e këndsh me fina, më tha, jo, Moza tha, pak nga pak tha, perëndia do ta zbuloj si ta solli. Kur filloi ajo pandemia pastaj,
që na, do me thënë, paniku i fillimit ishte jashtëzakonshëm, unë isha vetëm me mure, se fëmijët i kam jashtë. Ua, thashë, po ndoshta prandaj e pruri këtë njeri, thashë, unë nuk jam vetëm. E kaluat bashkë pandemin? Po pandemin, a ishte shumë i smurë, për para pandemis, ndoshta ishte dhe infektuar, e kaluam shumë gjëra ilaçe, gjëra që gjeta për atë më shërbyen edhe mua, megjithatë jam lodhur shumë. Unë jam dobësuar, kam më vërtet. Animoza ti shërben. Goxha. Djalit, sepse ai është i pamund, nuk ngri, në çfarë gjendje është, domethënë. Po mund të them që është në gjendje invalidi. Ashtu pa të ardhurë, po. Po mirë, po ka familjar të tjerë, domethënë ke folur me jam përpjekur e kështu, po nuk është se jashtëtetit janë shumë të ndjeshëm qoftë për fëmijën e vet. Adios i cili ka jetë në vetë. Jo, atëre Moza, po. Ta kuptojmë dhe njërë. A i erdi i shëndetshëm dhe pasaj rrugës? Nja i mbrona i muje e gjysëm, qëfa i doli këmba atje në punë kër shkoj, pasaj shpatula, pasaj... Dhe kjo shumë mani nga ajo, dhe kjo është për te dashuris. Me të thëmë drejton, kjo ishte një besoj, nuk është dashuris thjesht, po, po është diçka më shumë po. Dhe më pak. Kjo është një mbjetes, sepse u fut dhe pandemia në mes, u fut dhe smundja e tij e rëndë që pjesë ja, gjatë rrugës unë e zbulova, e kam vizituar dhe jashtë e tjerë, por është një smundje që duhet t'je shumë mirë ekonomikisht që ta përballosh. Por prap do përpiqem, do luftoj. Derisa ka momente, më fal. Jo, s'ka gjë, jo, doja vetëm ta pyesja. Ne flim dhoma ndryshme, domethënë ai më quhet në gjuhën e huaj, quhet kollokator. Ndaj me apartamentin kaq. Gjithsesi, unë mendoj me thënë të drejtën që janë disa gjëra të fatit që ndoshta janë të përcaktuar në një formë që edhe ti t'ja bësh këtë shërbimin, ndoshta kështu është shkruar, sepse besoj edhe në lidhjet karmike ose në gjërat që mund të jenë më tepër se sa një thjesht një shpjegim brenda studios. Dhe ndoshta kjo është një gjë shumë e mirë që ti po bën për dikë dhe që ty do të shpërblehet në një formë. Nuk e di. Të... Po ndjej të një fajë lodhje nga Moza, sepse edhe prindi që ka një fëmijë smurë dhe ka momente, për shembull dhe mami më kujdesur për babin tim që nga vitet e fundit u bë invalid, dhe kishte momente kur dilte nga dhoma, kur hynte në dhomë hynte lumtur. Dhe sa dita bën oh, zot do të thënë. Pa si të shumë smarë se lodhë. Unë besoj që ti për një arsye. Besoj që edhe Moza është një moment lodhje tani. Do të thënë është e vështirë. Ka momente që ti do t'i thuash të lutem ik apo të pas gjithë të jap. Ua, po ai të lë vet. Mos kimë rak. Se shumë i zgjuar të lë vet, ikon, ka hikur 2-3 herë dhe nga asnjë javë të vi prap. E merr ti, e fton, e sjell ti. Jo, jo, ai thosha mund të vi prap. Po ndoshta kjo është një formë dashurie. Nuk e di se çfarë është. Por, sepse është smundja midis dhe i vetë, thotë, unë nuk mund të aksesoj këtë lidhje. Ja, si ato i të remarku, se ato i të që ishte dhe thotë, më duke si kur përsho filmin e një njeri u tjetër, por, absurditeti arrin dheri aty që kam filluar të ashtë interesohen për Elon Musk, sepse a i kanë zirë një loj qipi që e lidhë direkt me trurin po, dhe nuk ka nevoj që të punoj sistemi i dytë për lëvizjet, për komandat. Ani ka filluar, po, që po, dhe në fund të 22-shit, ky qip fillon dhe shitet. Por ta blerë është e pa mundur, po në qofë se mund t'i bëj piktur portretin e Elon Musk, do shta mund t'a ndroj me një qip. Dhe t'i gjej një ndër mjetës që mund t'u rrë të pikturat. Edhe që të hy për të... Moza, pikturën, duam shohim pikturën, se Moza për para të kohësh hapi dhe një ekspozit, ka hapur 2-3 ekspozita, po duam pikturën për mikun tënë. Kjo është piktura... Po, kjo është një pikturë ku janë dy portretet, tona dhe quhet lulet e thata të një çifti. Jeni të dy ju këtu. Sepse thash smundja nuk lë. Moza nga disa gjëra lindin edhe krye veprat, ne që merremi me art e kuptojmë shumë mirë, po ti më keton vetë sa frymëzim është ai në të gjitha bisedat e tua dhe mendoj ka gjithë kjo marrëdhënie siç tha dhe Armina që përveç se është një zot atje lart që e shpërblen të mirën me të mirë, po unë mendoj që ti pas kësaj do bësh vepra të mrekullueshme. Edhe në muzikë, edhe në pikturë, edhe në poezi. Në gjendje të vuajtur, është në gjendje të madhërisme dhe pikërisht në këtë gjendje të madhërisme. Që nga Moza në presi mrekullira. Absolutisht që jam në gjendje të vuajtur. Komshiu që kam, që ju mund t'i thoni i dashur, më krijon atë komoditetin që një njeri është ka shumë rëndësi që një njeri të jetë aty pranë, sidomos në një shoqëri si jona që pak gjë të ofron. Kam mësuar edhe nga kultura e tij diçka, se shikoj çfarë shef, si reagon. Kam mësuar që në shoqërinë ku ai jetonte, mosha jon dhe shumë më të vjetër se sa mosha jon hyn në debate për gjitha problemet, hyn debate sociale, intelektuale, jetojnë fuqishëm jetën, nuk tërhiqen
dhe janë ata protagonistë të fatit të tyre. Kjo piktur reflekton jashtëzakonisht se si dy njerëz janë aq pranë me njëri tjetrin dhe nuk ka rëndësi se i lidhin lulet e fresta apo lulet e tharra, po me të vërtetë është e mrekullueshme. Dhe Mozën, Dalina, po, më fal. Po. Jo, jo. Po, ky është vëzhgimi im personal, nga gjitha kjo. Mozën zakonisht kush në studio duke qenë se është dhe poete dhe është shumë poete edhe në të folur, ka shumë filozofi brenda. Kurse në këtë moment, ndërkohë që ju të dyja doni të bëheni shumë poete, Moza është më konkretja. Dhe ju pe keni doni pragmatistja. Tjetra, duhet të pranoj, duhet të pranoj sinqerisht një moment që disa herë ja kam bërë gati gjitha mundësitë që tiki, duke i dhënë një lloj portofoli me vete, sikurse po ja bëj prap tash, le të shojmë. Edhe dhe herën e fundit, nga që ishte shumë i vendosur se kujton se ndoshta do shpëtoi në këtë mënyrë dhe nga smundja dhe ndoshta dhe shpëton. Ëh? Nuk i pëlqen shumë ambienti social këtu se pak gjen, ëh, pak gjen. Dhe kur hiku, ikom fare ftoft të dy, fare ftoft, sikur ishim dy të panjohur, mbaj mend që këtë i thash vetes. Po thash kush hyn tani në normalitet. Pra, kuptova në një moment të caktuar, megjithëse jam lodhur shumë, kuptova që dhe normaliteti është i tmerrshëm të ha. Ëh? Ti ke frikë nga normaliteti? Do me thënë, jo, anormaliteti nga ndë njëherë, dhe lodhë po dhe ashtu, të mbanë edhe më mirë. Fort në jetë se sa normaliteti. Moza, disa njerës për ty do thonin, gjithë që farë tregonë që nuk është normale. është anormale, se kemi disa skemat saktuara, po unë mendoj që pikërisht anormale është forca jote më e madhe. Besoj që të dy jemi në këtim të dashuris. Edhe në jetë edhe forca jote artistike. Të dy jemi egoizë dhe të dy kërkojmë. Në shpishera i vjen kur jam unë duke punuar në telefon dhe unë kam shumë shok në përbot, to whom you are cheating me, me këpon të rathonë, them, ja shife i them unë. Edhe unë pash një dit një korespondencë me një ishtë fejuarën që ajo akoma e kërkonte, i thosht dhe emis ju, po ky nuk bënte në një premtim kështu do me thënës. Por fakti që vazhdojmë, do me thënë, dhe fakti që ma dorëzon telefonin pa kod ose kështu, mi gjitha të dashuria në konceptin klasik, presupozon dy njerëz që kanë fizikisht lidhje, që kanë materialisht interesa, që po ndërtojnë, po bëjnë, ose të që së paku takohen, ata që kanë arritur kulmin, takohen vetëm për të konsumuar elementin shpirtëror dhe nuk e përzihen fare ekzistencën. Këta që, do me thënë, i kanë ato mundësira, dhe i kanë dhe ato, jo vetëm mundësira, po edhe ato modele, se punohet dhe me modele, ti thush për shumë dikujt këtu që takoje njeriu në jetës 15 vjet, 20 vjet, vetëm në weekend, dhe që të mos ndash ekzistencën, po pse thot, po? Sepse punon me model. Dhe kjo është çështje personale pasaj. Por dashurit, po, dhe do flas për këtë dashurinë e detit, sepse këtë dashurinë e detit nuk e hiq dot nga zemra. Po, e përmonde pas. Ha, pra ç'është kjo dashuri ka qenë dashuri më herë? Pra, ka ndodhur kjo përmend. Po, në 2015-ën dashuria e detit, kisha një mikesh në atë kohë që kishte ardhur nga jashtë, nga një kulturë tjetër, më pëlqejnë njerëzit tashti që ti njoh nga kulturat e tjera, sepse me thënë drejtën këto tonon e kam kavordisur goxha. Edhe më thot ajo, dëgjoj thot, po të hedhësh një shishe në det me një letër brenda, ti et emri aty, emri jot, numri aty, numri jot, ku diun? Pas një farkoje dashuria kthehet. E marim e përgatisim ato shishen të dyja, edhe i vëm dhe një tap, numri im, numri, i ati, emri im, emri ati, sa munda o dha larg në det. Lundron ajo shishja, lundron, lundron, kur mas nja një muj, më bje telefoni. Vërtet? Po, alo, thot, jemi peshkatarën nga Rodoni. Shishën e kisha hedhur në një marë, shishën. Pas ka rrithur, tha, shishëja deri në Rodon, po përsa vje do arri shishëja deri të ka i, nuk e di. Te peshkatarët që din gjuën e ati, i tha shun, po i tha shun, po që të bëjmë, tha, me këtë shishë, tha, ne kujtum se kishte e verta, u gëzum, tha, kur apëm gjem këtë letër, dhe këtë numër dhe këtë emër. Të lutem, i tha shun, ta po se pra, dhe i dhe pra. Sa më lajë. Sa më lajë që të jetë e mundur. Po pëse të shumë i zojnë, dhe që është kjo gjë? Të lutem i thash, nuk të është vjegoj do të vëshë me shumë rëndësi. Dhe dhe pastaj? Nuk e di ko është shishja. Akoma, ma moza, po prej telefonin. E të lojnë që do dhe këndën? Dhe shi jam shumë, se
Tashi kënga nuk varet. Kështu s'ka qenë. Kënga nuk varet vetëm nga ti. Tani nuk është se këtu në Shqipëri diqen për këngët e mia këto të produksionit. Un jam një person që si thaj, me kemi qarë rrugë në historisë e shpatën të. Po, ti që këtë dhe për shumë, nuk është ngellë në hije, nuk është ngellë në hije cepë, gjithë se si dhe më thë, nuk është, nuk po, logarisim klikime, këshu, po, që bën zhurmë. Nese, së fundëmi, Zhaku, që erdi nga Gjermania, që kishte një jetë të tërë, që si shte dëgjuar me mua, më takoj, shkrujti dhe në Facebook, që unë kisha antikuar shumë në edukimin e saj, si pasaj, e tjerë, dhe më thaj që mund bëjmë në i bashkëpunim. Unë kisha bashkëpunuar në fakt me të shoqin e saj, ndërkohë që ata kishin lidhje. Po siç duket, i shoqja vëlqeu shumë zorin tim e kështu, dhe aty për aty s'u bën ndonjë gjë kush e di sa e madhe. Ta shohim Moza. Po ndjekim. Ta ndjekim kjo është kënga. Si quhet kënga? A se kishte fare mendjen? Shumë interesante. Si këtë këngë të Jeanne Birkin. Fare mendjen. Po. Me atë A se kishte fare? A se kishte fare mendjen dhe të rishte gjithë vëmendjen? Po, shiko, më e bukur ajo. Ku shkelte? Ku shkelte, s'kish gjeografi, çindoste, s'kish histori, rrëshqiste në mrekulli. A se kishte fare mendjen? Kjo është Moza, kjo është gjithë vëmendjen. Dhe kjo është tamam Moza. Jam i bindur për ato tanies. Jo, s'kishte as gjeografi. Kjo është, dëgjoj. Un përpiqem që ta distancoj ose ta largoj këtë person që më lodh shumë, po ky më ka krijuar komoditetin që un të dua shumë veten. Dashuria për veten është një gjë, një zbulim shumë i madh, sepse në fund fundit dhe kur duam një tjetër, ngjarja ndos tek vetja. Por jemi egoist dhe duam ta posedojmë. Mund të duash shumë edhe pa posedim. Edhe pa posedim. Dhe kam shkruar shumë gjatë asaj periudhe siç tha Rita, Rita kthehem ke poimi jot, kam bërë dy ekspozita pikture. Kam një problem tek një rrisy sepse nga lodhja e madhe, sepse ai bëhet dhe nervoz, është dhe i pakënaqur, nuk është vetëm se un lodhem, po nuk shikoj buzëqeshjen e falënderimit. Po shikoj një ego që i thot vetes princ tek ai. Megjithatë ti Moza na the që edhe kur ju s'po keni dashur, unë ju dua, burra, dhe është një mesazh i jashtëzakonshëm. Moza, ju falenderoj që jeni edhe gatuar në një moment pak të vështirë në jetën tënde sentimentale, megjithatë na solle këtu një ajër, do të thonë edhe e qeshur, muzikë, pra në vimin tënde në një mënyrë ironike, po edhe ekstravagante, siç janë edhe poezitë tu, ekstravagante në poezi, në art, në jetë, është Moza. Që grabitja e madhe është pjesë e jetës dhe nuk ndodh vetëm në dashuri, grabitja e madhe. Jeta ende është një gjueti, një arenë e madhe gjuetie. Deri në fund. Dhe duhet jemi të fortë edhe të vetëdijshëm për këtë. Dhe ju falenderoj shumë që ishit këtu me mua. Faleminderit. Faleminderit.